Audi. Désolé, puis parce qu'ils sont des. Si c'est fini, sur droite, j'ai envie d'acheter mes vestiaires. Il est maintenant le musée de Pannoy, c'est depuis des heures fixes de parce qu'ils sont des. Një gabim kushton shumë. Këto janë gabime njerëzore, jo të Zotit, dhe thirrja jonë ka kanë gjithmonë kujdes me zjarrin. Me zjarrin nuk luhet. Besoj me punën e punonjës të bashkisë Vodajs, kemi arritur ta neutralizojmë dhe është vetëm një votë për momentin që kemi dhe po mundohemi ta vënë nën kontroll.